qëfar janë trajnimet, pëse duhen trajnimet, edhe cili është përfutimi, përfitimi ose rezultati final që klienti merë në momentin që ka bërë trajnimet. Kjo është një pyti që të cilën ma bëjnë shpesh në bizneset edhe gjithmonë mund duan të dinë më tepër edhe duan të nërëri qarë punë e bënë ti ose qarë në këto trajnimet apo fund fundit, tamam, mam da si që është për të në është që që të këtë bizneset ka këtë trajnimi. Për gjithësisht, neve fokusohemi që trajnimet të jenë të dedikuara për biznesin pra trajnim për biznesin tënd. procedura që, që ne ndjekim është e tillë që përpara se ne vetë të flasim se çfarë punë bëjmë, që do ta them pak më vonë, neve ve analizojmë biznesin, edhe themi, shiko, cilat janë ato problemet e tua ose cilat janë ato arritjet që ti do të kesh në lidhje me pjesën ku ndodhesh aktualisht dhe pasaj diskutojmë se çfarë trajnimi ti të, të bën punë. Kryesisht dua të them që çdo biznes un e shikoj në tre nivele, siç ashtu duhet të jetë. Niveli vizionar, pra niveli konceptual, është ai pronari i cili mendon gjëra të mëdha, gjëra në trajt koncepti dhe në trajt big. Mendon një gradaçel për shkakun 25 katë. Normalisht aty është bosh komplet, dhe s'ka asgjë, aty është një gjë e rënuar komplet, por ky pronari i biznesit, e shikon këtë gradazhiri në 25 kaqe. Si funksionon këtë biznesin të dhe e ti shikon atë gjën e madhe, ku dhe shumë është biznesin të ndë, mas një viti, mas një vjetësh, mas pres vjetësh. Pra, kjo është ajo ana konceptuale e biznesit e. nuk po themi, Nuk po themi që vetëm biznesi i ndërtimi dhe bëjt të bëjtë rejnime, sepse a i shëmë me jeshme gradazhiri. Njo, për qëfar do lojë biznesi, neve kemi atë uh, identifikimin e dy gjerave cili është problemi që ti ke aktualisht, çfarë sfide ke ti tash në këtë moment që po flasim, dhe e dyta është cili është goli, cili është qëllimi, se që ja e zgjidhe këtë problem, por pastaj ku do të shkosh? Niveli i parë është niveli konceptual, niveli pronarit, vizioni. Okej? Okay? Për shumë, një miku im ka një uh, mërët me, me foni, me, me këshu koncerte, me gjatë. Uh, dhe një miku im tha, e mirë tha, unë tha, du jem lideri nëmër një këtu në Shqipëri. Êshtë i ri, sa ka fillu. Ja, ky është një mendim konceptual, asgjë është e vërtetë. Ai s'ka marr stafin akoma, nuk ka marr akoma aparaturat, por thjesht ka bërë një kontratë me ëh uh, dikë dhe hop, uh, ky është niveli vizionar, është niveli konceptual, niveli që shef, një gjë që nuk ekziston. Oke? Okay? Për këtë ka disa trajnime të ndryshme. Për shembull, cilat janë aftësitë që ky duhet të mësoj si biznesmen? Cilat janë ato lloj detyrash që i takojnë për pozicionin e punës që kanë? cilët janë ato business activity, aktivitetet e biznesit, të cilët ai duhet të bëj çdo ditë për të arritur këtë vizionin. Niveli i dytë është niveli menaxherial. Është ai niveli i cili e zbërthen vizionin në plane konkrete. Përgjithësisht në bizneset shqiptare dhe në gjithë botën, në gjithë botën sepse un ë e shikoj problemin jo si shqiptar, po e shikoj si në cikl biznesi, qarë nivelli biznesi je, në nivell 100.000 euro në vit, 1 milion euro në vit, 5 milion euro, 10 milion euro. Pra nuk e shofë si kultur, po si arriti, si rezultat, sa qarkullon ti në vit. Përgjësish, me të gjithë bizneset, unë diskutoj, e, hey, sa është gjiro jote? Sa është nivelli jote që të di se me këpo flasë? Qo se ti ke një nivell gjiro e në 100.000 euro, edhe do të qosh në 1 milion euro, Kjo është një temë tjetër. Në qëse ti jeni një 1 milion euro dhe në, do t'a aqosh në 10 milion, është temë komplec tjetër. Neve si lemin dryshës. Dhe gjithë që është e ja ashtë që në bizneset, në përgjithin, në bot, rolin konceptual, pra rolin e ati pronarit, e ati vizionarit, e ati që shikon një gjë, asë gjëja, shetë një gjëtë, shetë një gëtë atë qëllë kur është bosh, Ky pozicioni menaxherial është ai që e zbërthen në plan konkret. E shkruan, bën procedurat, bën strukturat, bën gjërat e tjera e tjera. Përgjithsisht në nivele të ndryshme biznesi, këte e bën pronari. Pra nuk ka menaxher, drejtor, pra pronar ose sipërmarrës, drejtor, CEO apo menaxher apo edhe nivel teknik, por është pronari që i bën gjitha, Ja këto kompani nga 10 deri në 100 veta. Ka disa kompani që unë njof shumë mirë, që pronari i bënë gjitha, edhe pronari i bënë edhe kontrolin e uniformove të stafit, bënë edhe a erdi stafin punë apo jo në orarë, se kemi orarë, apo e bënë punën mirë stafi, e tjerë, e tjerë, e tjerë, edhe, edhe si tu pronari, pra nivelli vizionar, konceptual, bënë edhe këtë rolin e menagerit. Okej? Okay? dhe ta objektivat më dhaja, dhe ta objektivat shumë, dhe i vë vetës qëllim. Dhe nivelli që në, në, këtë loj strukture, pra në këtë loj nivelli menagerial, ti tani, ty të të duen ca aftësi, se si ta zbërthesh vizionin, si ta zbërthesh këtë pronarin, këtë loj gjëje, në plane konkrete që stafi teknikë, Pra, teknicienët ose ata personat që do të bëjnë punën, që mund të jenë persona të tu ose që mund të rekrutosh, mund të marrësh nga jashtë, mund të marrësh kompani të ndryshme, të bëjnë punën. Dhe duhet një urlicë ndërmjet pronarit, është gjithmonë këtu, dhe drejtorit apo menaxherit dhe teknikut. Ky personi që është në mes që është roli, jo jo personi por roli. Ky roli që është në mes midis pronarit dhe teknikut është aji që neve qëjmë amortizator një lojës butës edhe përkthyes, sepse nivelli i pronarit nuk, fjet me gjera të mëdhaja konceptual, nuk kuptohet nga nga, nga teknike, aji do të dhe, unë që halë shka muna, që halë aji. Menageri, si pozicion pune, mund të jetë drejtori, mund të jetë ceo, mund të jetë qadush, është aji që zbërthen strategjinë e madhe, pikturën e madhe, gjigandët madhe, për shumë, mas pes vjetë është ku të shkoj kompania, mas një viti ku të shkoj për kompania, e së bërthen në plane mujore edhe javore. Dhe qa bën, ja je për teknik, që është e personit që bën punën. Dhe kur unë sjaroj këtë gjithë në biznes, pra kur diskutojmë me bizneset edhe themi, kën nga rolet do të trajnosh? Që të temu kën nga rolet do të trajnosh? Asë unë asë ti nuk i dim, në që ose neve nuk dim problemet që ti ke. Që se ti mua më thua problemet, A dhe në dhe më gjiko, këlloj problemi i takon këtiloj nivelli, apo këlloj problemi i takon këtiloj nivelli, apo gjiko se kjo është masë e shumë me thjeshtë se sa ti e më ndonë. Një soft aty dhe marrë i puna. Nuk e nevoj fare me pa qa orë e erdhën stafin punë. Një pipë aty dhe marrë i puna. Ashtë një soft që kontrolon atë, apo shumë gjirat e tjera që nuk detaj, duhet të futem detaj, sepse duat të asë në mënyrë përgjithshme. Dhe puna e trajnimit funksionon në të tillë formë që pasi ti cakton problemin, cakton ti qëllimin që do të shkosh, atëherë neve ulemi dhe diskutojmë si mund ta zgjidhim këtë punë. Në masë na duhet që me këtë staf që kemi, përgjithsisht është shpreha më e përdorshme në trajner, në trajnime, në diskutimet që unë bëjmë me bizneset, sepse është e vërtet, si pas me e. Ti po le shumë lek në tavolin, le duke stafi që ti ke, me një organizim ndryshe, mund të performojë më shumë. A puna që ti po bën me një organizim ndryshe mund mund të performosh më shumë. Po imagjino dot, nëse ti bën me këtë lloj burime që ke, me këtë lloj kosto që ke, me këtë lloj investimi që ti ke. Sikur të ndryshosh një gjë të vogël, ti do të të rritet rezultati final pa frik 10%, 20%, 50%, 100%. 1-0 më shumë, 2-0 më shumë puna që bëjmë në për trajnime është që unë diskutoj edhe them cili është problemi jotë, analizem problemin të dhe pastaj, si mund të zgjidhim, ka disa lojë mënyrë zgjidhje. Do një të japë një rast konkret, po. Uh, kisha një biznes, për arsuj e këshu nuk po them emra, as industrinë që është, uh, me gjithëm pas të të industrinë mund të them, që shë Gjithë që është e arsipëse, neve kur bëjmë kontratat e trajnimit, neve bëjmë një, një kontrat, ka ishë konfidencialiteti, janë një, 37 faqe, të cilat neve bëjmë dhe akord me klienti, në mënyrë që të dhëna që aji do mi api mua, janë totalisht të mbrojtura dhe të e, euh, mirë trajtuara që mund mos përdorën kundra ti, mos klasin të shi e i zikot, të ja që informacioni konkurentës, apo këvidion, gjëra tjera. Dhe, Ndozë që në momentin që neve flasim për trajnimin edhe diskutojmë këto problemet, uh, ky klienti im uh, kështë e 10 veta staf në shqitje, pronari bënte atë shqitësit më të mirë, sepse ishte e pronari që kështë e lidhjet, kështë e connectionat, kështë gjitha, kurse stafi ishte vetëm në rolin e pricit, pra, si të është, që se vjen një ndyqanë, Punojmë. Jo se zgjeni një dyqan, punojmë. Mbas disa pyetje, edhe i thash, uh, problemi i këtij ishte se dhe në 30 shitjet. Do të ti çonte shitjet nga aty ku ishte, nga 100.000 mijë euro, do të ti çonte 500 mijë euro, 1 milion euro. Mi po t'ia thuash këtë stafit, ai çmendet do ku e kapim don zbohet do. Normalisht në mendimin e pronarit ishin rezultate kapshme. Tregu ishte, njerëzit ishin, me metodat e veta, a i për bënd e bënd këtë gjë, dhe me metodat e veta, me një urit e vetë, bashkë me ortakun, bashkë me ortakun, këta, po i ja atë dilnin, dhe kishin një përqindje, 2, 5, 10% nga muaj në muaj. Nuk e kishin qartë nga vitin vit, dy vitet e para ishin gërgjatë rëndat pandemis, shumë biznese nga, pra, këta dy kishin disa lojë biznese, edhe i mbyllën dhe lojë të biznese, dhe të lanë vetëm një biznes, edhe uh, në këto dy, pra, në këto biznes, në këto dy vite që kaluan, isin rritje e kësu, edhe i thash që, po me thash, shqa do doje, këta do donin shumë që të kishin një rritje galopante, një rritje fuqishme. Donin të mbushtonin Shqiprin, pra, të mbulonin tregën e Shqipris, Kosovës, Macedonis, të Slovenis, edhe po hapnin edhe pik në Në Selanik mos gaboj, nuk e di, nuk e mbaj mend. Atëherë, cila ishte detyra e këtij? Detyra e këtij ishte që Ermiro, unë dua ta të arrij këtë gjë, edhe me këto mundësi që un kam, un deri këtu kam arrit, mirë po, mendoj që një trajnim mund të më ndihmojë mua që un ta kap këtë gjë e madhe, këtë vizionin e madh më shpejt, ta kap brenda vitit dhe mendoj që këto burimet që un kam, ky stafi që un kam, këto rogat që unë kam, këtë kosto fikse që unë kam, mund dhe ta përdorë më mirë, që të më mua fitimin. Pas e analizuam, vëmë rej që stafi, i cili ishte aji roli pritës, te kompanija e këti, mos më, më kështu dhe, e këti, stafi bëndë diku të 10% qitjeve kryesisht ishte në rolin e pavarësisht se quhet shitës, pavarësisht se quhet menaxher shitje, pavarësisht se quhet drejtori shitjeve, ky në nivel glob totale të shitjeve ky mbulonte diku te 10. Kishte disa raste kur kishte shumë klient, më mbulon edhe 15-20%. Pjesë më të madhe të shitjeve mbulon të vetë pronari, sepse një kontratë pronari varës të gjash mujë shitje të dyqanit. Pyte që i bërra ishte, shiko, ku do fokusohemi? Shqitit. Ok, kër flasim për shqitit, tani flasim për Sa për qin? edhe ku, nga do vinë. Këtë do në të euro, të të shqitit nga 100.000 euro, do në të të 1 milion euro. Pra një zero më shumë, 2 milion, 5 milion euro. Dhe tha, mund ta fillim i shta, po e fillim e stafin. Rritje e këto shqitit e stafit. Ok, thash, po... Sa të funksionoj? Qo se se unë i rrisë shqitit e stafit me 10%, 20%, 30%. Sa do, pra mjë, sa do të funksionoj. Rritet pra shqitjet, mi më mi, sa do të funksionoj rritet shqitjet totale. Nga 100.000 euro, do të shkojnë 105.000 euro. Do të shkojnë 102.000 euro. 110.000 euro, me më më fare. A është kjoj një gjë që ty të ndimon të këtë biznesi jatë? Për gollat që ti ke? A është kjoj një gjë që të ndimon? Jo se <laughs> pa përfilës me fare. A dhe re, po si kur të mirëmi bashkë, si të mirëmi bashkë, që nga këto shqitje që ti bëndë, që më shumë. Pa ja tha këto shqitje, ta se, do më, unë i dikta. Oke, okay, që se ti i dikto. Me të me pronarët e biznesit, ata janë njërës që i kam su jeta, dhe janë njërës shumë të fuqishëm, dhe me rezultate shumë të fuqishme. është shumë e vështirë që të bindesh një, trajnë, një pronar biznesi që shetë 500.000 euro në vitë, ti çarkullon 1 milion euro në vit, 4 milion euro në vit, ti thua që shiko se un do të mësoj ty se si të çesësh më mirë, më shumë, më shumë të mëshme. Dhe faktikisht neve nuk është se i mësojmë, thjesht që i fokusojmë i rregullojmë disa gjëra. Dhe u ulëm me pronarin dhe e tham, "Ok, tha mirë, tha ta provoj një herë tha që të bëjmë këtë trajnimin bashkë edhe po të vëjmë prov. Po kujdes se un jam super businessman, kam shumë njohje, kam shumë kontakte dhe ki parasysh që nëse ti punon me mua keq, njerëzit do flas, unë do flas shumë keq për ty. Sa faleminderit i thash për punën, e pranoj sfidën. Filluam të punonin bashk. Gjëja e parë që morëm ishte me aktivitetet e punës, ditës e pastruam kohën e biznesit të këtij individi, të këtij pronari, tham, këto nuk janë detyrat e pronarit, janë dhe dyra tjera, ndalë hoqëm shumë gjëra dhe doli që nga 100% e kohët, dhe lidi nga 10 orë që punon të pronari, vetëm 1 orë i gjysëm, mm, e herë, edhe 2 orë, ky punon të në ditë në pozicionin e vetë të pronarit. 8 orë, ky i kishtë e gjera që asë nuk i takojnë, asë nuk i bëjnë fare mbas i punuam me këto sepse është çike vështirë, nuk është gjë e thjeshtë. Ja, ja thashun këtë edhe u zgjidh. Do të shikon e vet. Do do angazhim. Mbas i angazhuam, u bëra vetëm këtë gjë, që bashkë me pronarin të dy neve punuam që kytë të të kohën. Nga dhjetorë që punon të, po dhjetorë të punoj, më stja uli morë të punës, se duhet gjërat gradualisht, por thjesht të ndryshëm drejtimin, në qovë se unë të, të orë i shfyzoj ko, nga konkluzionet që a i më tha. 8 eh? orë, a i bënd të gjire që nuk i takonin, ose që mund të delegoshin, pra mund të bënd të, mund të dikush tjetër këtë, këj vetë të me kajqë, do ndi monte në rritin e shqitjeve, sepse do kishtë më shumë ko për dar, dreka, darka me klientë, do kishtë më shumë ko me nitë në për mbledhje, um, në për connection, do kishtë më shumë ko me lytë golf, me lytë padelë, sepse këto lloj sportesh ose këto lloj ambientesh janë ato që frekuentohen nga pronarët e biznesit dhe këto njihesh të më shumë do njihte zonën e vet. Mbasi punuam, vumë re që të stafi u qartësua. U qartësua dhe filloi që të kishte një punë, një performancë pune në bazë të raportit. Stafi jep të raport funditës, bëra 1 2 3 5 0. Bëra 1 2 3 5 0 duke bërë këtë lloj raportimi, ai pronari nga 8 orë që shpenzonte duke e bërë punën vet, duke ja deleguar stafit, ai punoi vetëm 2 orë. Kontrollonte këta. Ka bënin në 2 orë. 8 orë 2 orë. U kompresua tashi orari. Në këto 6 orë që kti ngelen bosh, e bashkua me ato 2 orëshin që i kishte me taku me klient, dhe shkoi në të torë. Dhe këtë të rinë të vetëm drega darka, hante, do me tënë mish, ta konte mish, shkonte në për inaugurime, shkonte në për promovime, dhe këtë dy orëshin, që e kishte në zyrë me stafin, e kishte të dedikuar për punët e tjera. Dhe vetëm e këtë ndryshim të vogël që ne dhe bë, shqitjet e këti sa me ndoni që u rritën. Nuk, nuk ka nevoj fare për të më thënë juve për gjithje, se shumë kolak. Kjo është ajo punë që një trajnim i suksesshëm bën në lidhje me organizimin e biznesit tënd. Siç un veprova me Miguelin, Migueli është pronari i biznesit. Mund ta bësh shumë mirë me biznesin tuaj. Mund ta bësh shumë mirë me drejtimin e punës tuaj. Thjesht duke rregulluar aktivitetet e biznesit që ti bën që një pronar biznesi bën. Gjëja pa që bëm është të cilët janë ato skills-a që ai duhet për cilën janë ato aftësi që ai duhet për perfeksiononte, por kjo është tem tjetër. E rëndësishme është që nëse juve nuk më besoni që kjo është e vërtetë, nëse juve nuk më besoni, provojeni. Ne ve mund të ulemi në të diskutim bashk, mund të diskutojmë elementet e problemit që ti ke, gollat, arritjet që ti do, Edhe pastaj taj, vendos ti, a ja vlen bashkëpunimi biznesi jo, ose jo. Shofim cila është kostoja, cila është përfitimi, edhe e diskutojmë. Por, e rëndësishme është që në qofë se ti kej një pytje se qarë punë e bëjun, apo qarë punë e bëjnë trejnimet e mija, apo qarë punë e bëjnë përfitimi që ti kej në biznes, këj është një ndër. Vetëm me një ndryshim të kohës së biznesit që pronari bënte, neve arritëm të rrisnim shqitit në mënyrë të Se sa është për biznesin tëndë, se si është për biznesin tëndë, se cili është problemi i biznesit tëndë, kjo është një temë të cilën neve do ta diskutojmë drejt përse dreti në takimin me ty. Nëse kjo teknik të pëlqeu dhe mendon që ta përdor të teknik komunikimi në mardhënje që ti keme të, të tjerët, dhe vërtet, kjo teknik ty të nihmoj që të përmisosh diçka në jetën tënde, të pres të më shkruash në WhatsApp edhe të më thuash që hej er, e rëmi e shikohu provova këtë dhe më funksionoj, kjo për efekt të rrath parë për të tjerët, të cilët të marrin shëmbullin tëndë, mund të komentosh më poshtë ose mund të më shkruash direkte në WhatsApp, por të tjerët të marrin uh, mësim nga ty që ti e përdore dhe ti kontribove të këtë tjerët në mëny që të përmjërsojnë komunikimin, por nga nga tjetër, kjo do të ishte edhe një feedback për mua në mënyrë që unë të kuptoj që këto që po them janë gjëra që funksionojnë edhe që janë gjëra që janë të vërteta. Okej? Okay? Të pres të më shkruash në WhatsApp në numrin i cili është i shkruar më poshtë ose mund të thjesht komentosh më poshtë. Të përshendet.